dhe 5 personat të tjerë janë plagosur. Ndërkohë, gazetarja jonë, Sara Shehu, aktualisht gjendet në qendrën klinike universitare të Kosovës, nga ku të na jep më shumë detaje për gjendjen e të plagosurve dhe rrjedhjen e kësaj ngjarjeje. Sara, përshëndetje, cila është gjendja e të plagosurve dhe çka dihet deri tash për këtë ngjarje? Përshëndetje Flodina, atëherë si pasojë të shtënave marrë më zjarë mbrëm në rrugën nga Zmetzajmi në lagjën aktash të Prishtinës, kam betur i vrarë një person dhe 5 të tjerë janë plagosur. Me njëherë pas plagëve të marra, emergjenca ka dalë tashmë mbrëm faktikisht në vendin e ngjarjes, ku të plagosurit kanë vazhduar të marrë në trajtimin e parë mjekësor në qendrën klinike universitare të Kosovës. Fillimisht drejtori i klinikës emergjencës Zotri Nasër Syla ka thënë se gjendja tyre ka qenë shumë e rëndë dhe pas trajtimit të parë ose ndihmës së parë mjekësore në këtë klinikë, dy nga ata kanë vazhduar në klinikën e ortopedisë, ndërsa tre të tjerë po vazhdojnë të marrin trajtim mjekësor në klinikën e kirurgjisë, ku njërin nga ata tashmë tek pjesa e kardiokirurgjisë. E pak minuta më parë në një prononcim për media, ushtruesi i detyrës së drejtorit Gjavit Gashi i ortopedisë ka thënë se dy të lënduarit kanë marrë lëndime trupore në pjesën e poshtë me të gjymtyrve të trupet. Ndërkaq vjen të theksojmë se deri në këtë momente klinika emergjencës ishte rrethuar me shiret për shkak se sipas burimeve të ATV-s thuhet se nga familja Capa ka pasur tentativa për të hyrë brenda tek të plagosurit e familjes Sekiraça. E deri më tani dhe në këtë momente vazhdojnë që edhe ekipet policore për shkak të sigurisë të qëndrojnë në këtë pjesë. Çka vjen të theksojmë se policia e Kosovës kanë bërë të ditur se të plagosurit të cilët po trajtonë që kukë, tashmë janë edhe në masën e arrestit. Vlen të theksojmë se policia në vendin e ngjarjes në rrugën nga Zmenzajmi ka gjetur gjatë orëve të paradicës së ditës së hënë edhe një armëzjarri në atë vend. E vlen të theksojmë se edhe zëdhënësja e policisë së Kosovës rajonale të Prishtinës, Flora Ameti, ka thënë se hetimet do të vazhdojnë për zbardhjen e plot të këtij rasti. Flodina. Po, Sara, faleminderit për